Një dit para kongresit partijak, askush nga LSDM, nuk e di se kush do të zë vendin në nënkryetare së dëritanishme Radmila Shqeqerinskës, njërës nga figurat që nga përbërja aktuale, ka karier më të gjatë në dëritimin e partijs. Përgjigje për këtë nuk ka as kryeministri dhe kryetari i partijs Zoran Zaev, as vetë Shqeqerinska dhe as kandidati i shumë përfollur në opinion, si zë vendësuës i munë shëmi Shqeqerinskës, ministri i shëndetsis Venko Filip Qep. Na... Nuk kam foljur për atë me kryetarin Zaef, unë besoj se do të bëjmë ekipin më të mirë, njësoj sigur se deri më tani dhe do të vazhdojmë të punojmë me sukses në sferën implementimit të të gjitha politikave të sukses njësoj sigur se deri më tani. Lideri i partis, ta se asgje nuk dhjet deri nesër në kongresin Partiak, kushtoj se do të të puten me politikat të reja. Ne fillojmë ditën e nesër me, me bordin ekzekutiv dhe kjendror ku dhe të formulojnë propozimet. Me siguri, asgjë nuk do të dje deri në mëngjes nesër rethorës 10.11, kur do të fillojmë ledjet e para. Kështu që nuk do të mund shatë të them asgjë, sepse nuk kemi propozim të formuluar. Lësë dëmë nesës gjithë zëvendës kuretarët e partis, antarët e bordit kjendror të lësë dëmës, antarët e bordit në Pas asaj, vion ledjet ku zgjithën në kuretarët e partis, sekretari për gjithë dhe të tjerë. Vet nën në kryetaria në largim Radmila Shekerinska ka konfirmuar vetëm se nuk do të mbaj më asë një post tjetër, por se do të vazhdoj të jetë në parti dhe të kontriboj për të. Vlerësoj se nuk duhet e jenë pjesë e strukturës u dhejtëse të lesë dhe në periuda në vazhtim dhe ajo ka të bëjme të gjitha funksionet. Kështu që mendoj se do të ishte vërtet jo serioze nga një vend të transferohem në vendin tjetër dhe gjithë qka tjetër. Tre vite e dëgjoj dhe, dhe asës i të ndodhë. Kam parë shumë njërës që besoj në disa vlera dhe i përkasi një partije politike vetëm si funksioner. Unë nuk jam një prej tyre. Lësë nesër mbanë kongresin partijakë pas ku vendit të fundit në të cilin u rizgjoth kryetari aktual Zoran Zaev. Për shkak të masave kunder pandemis, ky kongres do të mbahet online, ndërsa në të do të zgjidhen drejtuësit të të gjitha pozicioneve në hierarkinë e partijisë.